krerët e saj, pra Zoti Thaçi dhe Zoti Veseli nuk janë në mesin tonë. S'kishte kush më mirë të ishte pjesa ati transformimi se sa vet njerëzit që kishin qenë bartës kryesor të luftës. Partia Demokratike mbetej, ose mbetet ende, si subjekti më i rëndësishëm në proceset shtetë ndërtuese dhe zhvillimore të vendit tonë. Tributi i leadershipit i Zotit Thaçi, në atë kohë si themelus edhe i shumë figurave tjera, ishte vendimtar. Sfida më e madhe për Partinë Demokratike tash është se krerët e saj, pra Zoti Thaçi dhe Zoti Veseli nuk janë në mesin tonë, ata po trajtohen në një proces gjyqësor padrejtësisht. Dhe kjo mendoj është sfida kryesore, sepse, siç e thash, nuk jemi vetëm në një betejë. Si parti politike, kemi qenë edhe më përpara në opozit, jemi edhe në këtë periudhë në opozit. Pra, si kur tash, para 4 vitesh, nëse ju kujtohet, Zoti Veseli deklaroi që ishte një farë modeli risi për skenën tonë politike. Para shpalljes së rezultatit zyrtar, doli dhe deklaroi që Partia Demokratike është në opozit. Kishte nevoj vendi për një transformim prej një periudhe në periudhën tjetër. Dhe s'kishte se si, ose s'kishte kush më mirë të ishte pjesa ati transformimi se sa vet njerëzit që kishin qenë bartës kryesor të luftës. Prandaj edhe kontributi i leadershipit i Zotit Thaçi, në atë kohë si themelus edhe i shumë figurave tjera, ishte vendimtar, jo vetëm për themelimin e Partisë Demokratike, por edhe për një proces transformus të gjithanshëm në atë kohë, edhe për rolin e bashkëpunimit me institucioneve të atëhershme ndërkombëtare. Nga fundi viti 2007 i fituam zgjedhjet, e kishim atë periudhën si thush e shkëlqimit. Gjithçka që kishim mësu dhe atëherë, gjithçka që kishim kërku dhe atëherë, gjithçka që kishim propozu ose premtu dhe atëherë, synonin të zbatonim. Dhe kjo është ajo periudha ku mendoj ka qenë vula dhe ima atëherë krejt programit politik të Partisë Demokratike me krejt veprat e implementuara prej 2007, fundit 2007, e dej, po them, para 4 vitesh, kur nuk është që ishim gjithë kohës drejtues të vetë të qeverisë, por Partia Demokratike mbetej, ose mbetet ende, si subjekti më i rëndësishëm në proceset shtetë ndërtuese dhe zhvillimore të vendit tonë. Zoti Pajaziti, më bëri shumë përshtypje një gjë që e tha kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi, që e përmendi si aftësi të Partisë Demokratike të Kosovës për të rigjetur, për të rizbuluar veten. A e ka rizbuluar veten PDK-ja tash në opozit? Po, menoj që po, kapacitete, shikoni, në një situatë normale, çfarë ka ndodhur me Partinë Demokratike, një proces kur ti duhesh të bësh hapa, që duhet t'i përshtatësh rrethanave të reja, ne kishim një farë traume me leadershipin tonë. Edhe kjo nuk do mend që si thush ishte pengesë brenda nesh për ecjen përpara. Dhe me gjithë këtë sfidë, Partia Demokratike arriti të nxjerrë në pa një gjeneratë të tërë të rinjsh e të rejash, brenda nesh që kishin marë përvojën e duhur me punën e tyre ndër vite në për institucione të ndryshme, brenda dhe jashtë, që t'jenë në krye të Partisë Demokratike. Një farë mënyre, më shumë se sa kjo nostalgia jonë për t'kalurën dhe për veprat tona që gjithësemi krenarë, po kërkojmë rrugën paranesh. Dhe kjo rrugë gjithsesi është e zbuluar nga kualiteti ose prej kualitetit brenda nesh që e ke, me një leadership të ri, edhe në mosh, por me një përvoj solide brenda institucioneve dhe brenda si thush kornizës së projekteve që kanë qenë në vendin tonë në përfusha të ndryshme gjatë këtyre viteve.